Vërshimet u apamunsuan krim të nekrishlindjeve në shtëpit e tyre. Mira banor të qyteteve Gjermane, Hanover dhe Oberhausen u detyruan të evakueshin në përstrejmore të urgjensës, me shirat e dendur përmbytën në zonat më dha. Më së keshi u prekën pjeset rajoneve të Thuringjes dhe Sanksonisë poshtme. Prandaj edhe kthimi në shtëpi i qytetarëve të këtyre zonave duket se do të marrë kohë. Njerëzit do të duhet të përgatiten që të mos kthehen në shtëpitë e tyre edhe për 3 ditë. Ata do të mund ta bëjnë këtë kur bodrumet të jenë pompuar, kur të jetë rikthyer energjia elektrike dhe kur të jetë rivendosur lidhja me sistemin e ujrave të zeza. Në qytetin perëndimor të Gjermanisë, Oberhausen, zjarfikësit dhe zyrtarët e Agjencisë Federale për Ndihmë Teknike vendosën thas rrërë në një dikë të lumit rruhër për të parandaluar përmbytjet me nivel të lartë të ujit. Rreshjet e dendura kanë fryrë edhe lumenjet në Belgjikën lindore ditët e fundit, ku autoritetet kanë paralajmëruar për ngritje në nivelit të ujit në lumin Auer, që shënon kufirin me Gjermaninë. Disa fusha u përmbytën të martën edhe në Holandën lindore.